Dëgjova që të më duket që kjo ke jena. O birë, që i do bo me qëta ujë po të ves? Oj, o birë, bre, i kom dhjë, asi i hapa, a din, në dëm të pleqve, që kur të pim për 3 sekonda, të merr gjumi. A din të na ishe asi andra, si më konë në deti. Pse, o birë, pse? Pse, lemën se njeri dim punë të veta? Kal gjaj që ki me bu? O birë, e Liridoni hinë në gjumë, do me thënë, e kidnapojna, e qojna në mal. Ja lidhim durt, ja lidhim këmbë, i mshelim dyrt, i qelim gjamat, edhe e rrok pra maja deri sa teret, edhe të naj e qimë. Wow. Po be ta pshusha me planin e Erion Velis be ta pshusha. Ta kapim, ta lidhim, ta qim. Okej, birë, ketë jem të ti pranu këtu. Krejt, me qu në male. Po qysh do me qu, o birë, dhe në male atë bojler 200 litra? Kush do me qu ato? Aty se problemi jam.